shkruan Sokol Pepushaj. Këto kohë, kur SPAK pritet të mbledh rjetat, ambasadori amerikan ka qenë mjaftueshëm e qartë. Disa herë ka hyrë triumfalisht me sajdutve, duke vënë vija të kuqe, se abuzimi me fondet publike dhe vjedhja e votave dëmtojnë. Po, a shkëputen këta nga varësia e vesit? Vullnetarisht, kurse si se janë të pangopur, të fuqishëm dhe e ligjin e kanë si shami hundësh, e bash aty gjuan rufeja, tek lagështira, vetëtimat para rebeshit u kanë qullosur shamit. Ashpërsia e amerikanëve po ua bën rrugën të rëshqitshme, kaq mund të bëjmë për sot. Të ofrojmë sugestionin se secili i akuzuar mund të ndëshkohet për gjithçka të vjedhur dhe objektivisht jo të fshehur. Ajo që ka ndodhur është se secili ka shkelur vijat, të paktën këpucët i ka me bojë të kuqe, është i identifikuar, pse njerëzimi i kalon nëpër etapa të çuditshme. Dikush u kujtua të na lëra të shprehjen e bukur, gur gur bëhet mur, se po bie muria i dutve, janë tërbuar. Edhe në nivelin e vedijes, edhe në atë të pavedijes, të gjithë këta që kërkojnë vota sot, u rritën me hajdutëri, prandaj tremben çdo guri që u heq spaku nga muri i tyre. Guri i parë nuk është si i fundit, as vjedhja e fundit, nuk është si e para. Si çka gur themeli, ka edhe themel hajdutërie. Babloku dhe hajdutët që po blejnë vota me para droge, refuzojnë të kryejnë një funksion qartësisht ekstravagant, me ndërrim të kutive apo me rezultate 108%, Ato store lexohet në faqen e parë të masakrës së tjetërsimit të vullnetit të sovranit në gurin e themelit. Në epokën e Saliut të parë, më 26 maj 1996, vjedhja e parë ishte spektakolare. Nga 140 ndenjëse të parlamentit, 122 cop i zun deputetët e partisë në pushtet, PD-s. Po tani që jemi në epokën e Saliut të tretë dhe Ramës së tretë, tani nuk vjedh vota vetëm një, por të gjithë. Këta të rinjt kanë ushtri të kualifikuar, si antar të NATO-s, rekrutojnë patronazhist, aktivist, gangster, shërbime inteligjente, diplomat, kanë inxhinerator, tender, makina shteti e shtet makinë, kulaçe e kërbaç. Po ç'bëjnë ndërkombëtarët? Ata si gjithmonë rrinë aty në mes ajdutëve për të ndarë rrugët që të mos prekin votat, aq më keq të nxjerrin edhe ekoburet. Porosia e ambasadores para votimeve, pra në kohën e pakryer, për mos shkeljet e rënda të qeverisjes me standardet zgjedhore, përdorimin e administratës dhe burimeve të saj dhe keqpërdorjen e të dhënave personale, deshifrohet mos guxoni të prekni votat. Në këtë instikam rrin edhe OSBE e ODIR, apo jo? Këto organizma që i presim me optimizëm dhe i përcjellim me pesimizëm, detyrën e bëjnë mirë. Porosinë e diplomates amerikane në kohën e pakryer sot, e kopjojnë dhe e paraqesin në kohën e kryer. Kishte shkelje të rënda të qeverisjes me standardet zgjedhore, përdorimin e administratës dhe burimeve të saj dhe keqpërdorimit të të dhënave personale. Ai raport i vitit 96 do të jetë edhe në 14 maj të 2023-shit. Nuk është pak. Para 27 viteve, horrat pasi na jepnin o dru o plumb, na lidhnin duar këmbë e gojë, pastaj na merrnin votën e na linin në siklet, kurse sot krejt ndryshe. Para se të na grabisin, bisedojnë me ta. Dhe plot lezet, ndjekim seancat eleksioneve që ata na ofrojnë përmes medjave të gjopvënjes. Megjithatë, për fund, këtë i shpresa vdes e fundit edhe pas njeriut. Prandaj ndjem diçka në përklapi kur amerikanët kërcënojnë hajdutët, mos guxoni të prekni votat, se aty ku ndahet rruga, o për burg, o për pushtet, kemi varur në tabel sloganin "Ju rikimi një hajdutët nga këpucët". Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.